Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Jehona Bajrami Gashi. Mirë mbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht shohim bashkëtitut kryesor të këtij edicioni. Vetëvendosje sulmon për sot edhe bllokimi i ekzekutivit. Demarkacioni në pikpyetje, kufiri me malin e zi, është vështirë i ratifikueshëm. Asociacioni komunave sërbe nuk formohet pa shuarje në strukturave ilegale. Interesimi madh për Green Card, kosovarët nisin aplikimet për vizën amerikane. Kryeministri Isa Mustafa edhe njëherë i është ndërprerë fjalimi, por jo në kuvend. Sot ai pombante fjalim në Podujev për ditën e mjetrës, kur është penguar nga aktivistë të lëvizjes vetëvendosje. Vezët ishin sërish mjet sulmi ndaj shefit të qeverisë. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa në manifestimin e ditës së mjedrës është larguar nga Podujeva në përcjelljen e forcave të mëdha policore. Kjo pasi kryeministri Mustafa është zhuajtur me vezë nga aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, derisa po mbante një fjalëm. Ai ka qenë i pranishëm në këtë ngjarje vjetore së bashku me drejtorin e misionit të USAID-it James Hub. Para se të largohej kryeministri Mustafa, ka thënë shkurt se nuk e shqetësojnë vezët. Nuk më shqetësojnë vezët, është më rëndësi se punat po shkojnë mirë, ka thënë Mustafa. Policia e Kosovës ka arrestuar dy persona në këtë incident. Lëvizja vetëvendosje ka konfirmuar rastin duke thënë se pengimi është bërë nga aktivistët e saj dhe duke ritheksuar synimin për pengim të funksionimit normalisht të ekzekutivit deri në tërheqjet e marrëveshjes për Asociacionin e Komunave Serbe dhe atë të demarkacionit me malin e zi. Isa Mustafa po e mbron me çdo kush zajednicën e tij. Edhe kur zyrtarët e Serbisë me të cilët ai ka bërë marrëveshje quajnë vendin ton ISIS dhe pengojnë në çdo nismë ndërkombëtare, Isa Mustafa vazhdon të jetë i përbetuar ndaj zajednicës, thuhet në deklaratën e vetëvendosjes. Sa i përket aktivitetit vjetor të ditës së mjedrave, kjo është hera e dytë që USAID në bashkëpunim me komunën e Podujevës organizon një ngjarje të tillë. Ky organizim ka tërhequr vëmendjen tek vjelja e suksesshme e frutave të emt e më shumë se 20 kultivuesve. Deri në vitin 2020, programi zhvillimi bujqësor dhe mundësit rurale i USAID-it, së bashku me partnerët e tij strategjik, do të ndihmojnë sektorin e mjedrave që të evoluojë në një industri të qëndrueshme të tregut të prodhimeve të freskëta, duke mbështetur prodhimin në sipërfaqe prej 3000 hektarësh dhe të bëhet furnizues kulmor i mjedrave të freskëta dhe të papërpunuara për tregun vendor rajonal dhe atë të Bashkimit Evropian. Qeveria e Kosovës ende nuk e ka proceduar për ratifikim në kuvend marrëveshje me të cilën shënjohen vijat kufitare me shtetin Malazez. Ndërkohë, kundër kësaj marrëveshje janë deklaruar partitë opozitare. Vot kundër në kuvend ka edhe nga deputetët e koalicionit qeverisës. Qeveria e Kosovës do ta ketë jashtëzakonisht të vështirë që të bëjë votat për ratifikimin e marrëveshjes së arritur para një muaji për shënimin e vijës kufitare me shtetin Malazez. Përveç deputetëve opozitar, të cilët në tërsi pritet të kundërshtojnë këtë marrëveshje, vot kundër pritet të ketë edhe nga deputetët e koalicionit qeverisës, të cilët vijnë nga rajoni i Dugagjinit. Tribuna Channel ka kontaktuar me shumicën e deputetëve të cilët vijnë nga ky rajon dhe shumica prej tyre kanë deklaruar se ende nuk kanë ndonjë vendim të prirë për këtë çështje. E deputeti i pavarur Gëzim Kelmendi thotë se është i pari ai që ka ngritur këtë shqetësim në vitin 2011 dhe padyshim që do të votojë kundër. Unë mund të them se si politikë kosovare jemi tërësisht të vonuar. Ne dim që autoritetet malazeze kanë cenu, apo ma mirë me thënë, kanë marë pjesë të konsiderushme të kilometrave si përfaqës të tokës e Kosovës në dy drejtimet, pej Kulli Rëzhaj dhe pej Kuqi Shakar. Dhe unë si deputet i kuvendit Kosovës, si deputet dhe qytetari asaj ane, pa dyshim që nuk pajtona me shkeljen teritoriale që ka bo malizin ndaj Kosovës. Edhe Arben Gashi, deputeti i LDK-s, thotë se do të votoj kundër kësaj marrëveshje. Me atë sa informacionet që kam, kjo marrëveshje nuk është mirë, kësisoj qëndrimi ime është negativ lidhur me këtë çështje, ka thënë Gashi. Deputetja tjetër e kësaj partie, Besa Gaxheri, thotë se ende nuk ka një vendim të prirë. Vendimin ajo ka thënë se do ta marrë atëherë kur të diskutohet në kuvend kjo çështje. Pa qëndrim të prirë janë edhe deputetet Hajdar Beqa, Safeta Adarxhonaj dhe Armen Zemaj. E njëri nga deputetet e LDK-s i cili ka kundërshtuar disa nga propozimet të qeverisë Adem Salijaj, thotë se nëse kjo marrëveshje është në të mirë të Kosovës, atëherë do ta mbështesë. Nëse del që Kosova ka humbur kilometra dhe është dëmtuar, ai do të votojë kundër.
Teuta Saçi, Agim Çeku dhe Xhavit Haliti nuk janë përgjigjur thirrjeve të shumta. Për të kundërshtuar këtë marrëveshje dhe atë për asociacionin Partitë Opozitare, tash e 10 ditë ka nisur një peticion. Numri atyre që kanë nënshkruar atë është mbi 160,000. Po ashtu një nga arsyet e bllokimit të kuvendit nga Partitë Opozitare është edhe marrëveshja për demarkacionin. Për demarkacionin ka folur edhe shefi grupit parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës, Adem Grabovci. Ai ka thënë se deputetët ende nuk e dinë se çka përmba marrëveshja në shkruar në Vjenë dhe rjedhimisht nuk mund të dihet se a do të ratifikohet kjo marrëveshje pa u lexuar paraprakisht. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Adem Grabovci, konsideron se opozita nuk duhet të ngutët që ta kundërshtoj a priori një marrëveshje të cilën ende as nuk e ka parë e as nuk e ka lexuar. Në intervistë me Sejdi Demiri në emisionin Politik, a i thot se i njëti regull duhet të vlej edhe për të dhe për bashkëpartiakët e ti. Pavarësisht se janë në koalicion qeverisës me partinë drejtuar nga kryeministri Isa Mustafa, a i thot se ende nuk e kam parë se çka shkruan në marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi, e cila është nënshkruar në Vjenë. Ende ne nuk e kem marrë marrëveshjen dhe asë një prej deputetëve nuk e din se çka përmban ajo marrëveshje. A do ta votojnë ende pra Grabovci? Ende, të lutem, ende nuk e kem të shkruar. Dhe kur ta marrim me shkrim, atëherë ne e kemi një variant zyrtar, të cilin duhet ta diskutojmë. Dhe pastaj aty ne kemi mundësinë për mi ofru edhe një herë argumentet tona. Në këtë variant, me fjalë tjera, ju nuk do ta votoni këtë marrëveshje demarkacioni Malin e Zi. Jo në këtë variant, po në mënyrë absolute ne edhe si subjekt politik jemi të përcaktuar për ta ruajtur tërsin tonë teritoriale. Grabovci ka folur edhe për veprimet e tjera opozitare. A i ka thënë se sulmet ndaj kryeministrit po i dëmtojnë proceset tjera të rëndësishme në për të cilat po kalon vendi. Si shembul, a i ka marrë vizitën e fundit të një delegacionit të evroparlamentarve të kryesuar nga Ulrike Lunacek, ku në vend se të flitej për liberalizim vizash është folur për vezë. Në më për referohem fjales e përfaqësuesës nga Brukseli, Bashkimi Evropian, zonis Lunacek, kur ishte me një delegacion në Parlamentin e Kosovës dhe gjatë takimit, biseda e parë, në vend që ne të bisedojmë, të trajtojmë tema tjera me cilat Kosova është duke përballë, të trajtojmë sfidat të cilat na presin dhe të kërkojmë në përputhje me interesin ton, biseda e parë dhe deri në fund ishte kërkesa e zonis Lunacek që në parlament nuk preferohen dhe nuk ka ndodhur dikon që të hudhen vezë. Mund të përdoren forma tjera të kundërshtimit, por ajo është e papranueshme. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s ka shprehur bindjen se partia të cilin ai e përfaqëson do të jetë fituese e zgjedhjeve në çdo kohë që të mbahen ato. Prandaj ju ka bërë apel opozitarve që të tërhiqen nga pozicioni aktual nëse dëshirojnë të punojnë në interes të vendit. Formimi i asociacionit të komunave me shumicë sërbe do të vonohet, edhe pse pala sërbe ka kërkuar që statuti për asociacionin të hartohet deri më 25 dhjetor, nga se këtë e garanton edhe marrëveshja 25 gushtit, zyrtarë qeveritarë në vend shprehen se asociacioni do të formohet vetëm pasi të shuhen strukturat paralele në vend dhe pasi që qeveria të marrë opinionin e gjykatës kushtetuese për ligjshmërinë e kësaj marrëveshjeje. Asociacioni i komunave me shumicë sërbe nuk do të formohet pa shuarjen e strukturave paralele të Serbisë në Kosovë. Kështu ka deklaruar për Tribuna Channel ministra për dialog Edita Tahiri. Si pas saj, këto dy procese do të zhvillohen paralelisht, nga se për këtë çështje edhe janë marrë vesh. Para se bëhet themelimi i asociacionit, duhet të ketë shuarje dhe të verifikueshme të strukturave ilegale të Serbisë në Kosovë. Këto dy procese do të zhvillohen paralelisht. Marrëveshja për asociacionin para se të miratohet në qeveri do të shkojë në gjykatën kushtetuese, për të cilën ministra Tahiri shpreh të bindur se kushtetuesja do të jap mendim pozitiv. Tahiri ka thënë se asociacioni mund të themelohet pasi që të hartohet dhe të akordohet statuti i tij. Në marrëveshjen për formimin e asociacionit ishte paraqitur që ky statut të aprovohet brenda 4 muajsh ose më së largu deri më 25 dhjetor, por zyrtarë qeveritar thonë se është vështirë të ndodhë një gjë e tillë.
Bajram Gjecaj, zëvendës ministër i administrimit të pushtetit lokal, ka thënë për Tribuna Channel se paraprakisht është duke u punuar në kërkesën që do t'i dorëzohet gjykatës kushtetuese. Ai nuk ka dhënë ndonjë afat për këtë çështje, nga se sipas tij është duke u punuar nga ekspertët. Ne do të kishim dëshiru që me shku u kjo që thënë kore të kornizës me cilën i marrë vesh, po nuk kemi sigur që mund të arrim ato. Por Gjecaj ka thënë se pamarrjen e mendimit nga gjykata kushtetuese nuk do të punohet në statutin e asociacionit. E Marko Gjurish, drejtori zyrës sërbe për Kosovën, ka thënë se statutit duhet të bëhet pasi këtë e garanton marveshje arritur në Bruxelles, midis Prishtinës dhe Beogradit. Sërbe do të kenë më shumë të drejta, por kjo nuk do të thotë se dikush do të ketë më pak të drejta. Dhe frika nga asociacioni nuk është mesazh i mirë, ka thënë Gjurish për mediat sërbe. Ambasadoria e Gjermanisë në Kosovë, Angelika Vic, përmes një deklarate, është prerë e shqetësuar për paralajmërimin që në Kosovë të mbahen zgjedhje të reja. Si pas saj, e cila është publikuar në faqen e ambasadës Gjermane në Prishtinë, thuhet, unë jam shqetësuar në lidhje me zërat e papërgjithshëm të interesuar që të ndjelin zgjedhje të reja, edhe pse Kosova ka një qeveri funksionale me një shumicë bindëse në parlament. Pas zgjedhjeve të vitit të kaluar dhe bllokatës 6 mujore, ku Kosova në shumë aspekte mbeti prapa dhe më shumë, zgjedhjet e reja do të ishin një rast edhe më i keq për popullin e Kosovës, tha Vic. Më tej në këtë deklaratë thuhet se nëse kjo ndodh, atëherë shteti i Kosovës mund të harrojë liberalizimin e vizave. Unë mund të bëj vetëm një hamendësim. Me zgjedhje të parregullta të reja në Kosovë mund të harroni liberalizimin e vizave dhe vullnetin e mirë të donatorëve, investitorëve dhe diasporës, shtoi ajo. Kuvendi i Kosovës ende nuk e ka shqyrtuar amandamentin kushtetues që i hap rrugë transformimit të FSK-s në forca të armatosura të Kosovës. Opozita tregohet e rezervuar sa i përket kthimit në kuvend në kohën kur do të shqyrtohet ky amandament. Po bëhen 7 muaj që kur qeveria e Kosovës ka miratuar amandamentin 35 që plotëson dhe ndryshon nenin 126 të kushtetutës, e që është amandamenti thelbësor për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në forca të armatosura të Kosovës dhe përcakton misionin e ri kushtetues për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Por ky amandament ende nuk është diskutuar në kuvendin e Kosovës. Zyra e kryetarit Kadri Veseli nuk jep përgjigje se kur mund të vijë në rendite. Sa i përket procedurave ligjore që i hapin rrugë transformimit të FSK-s në forcë të armatosur, sekretari i kuvendit Ismet Krasniqi thotë se së pari duhet të miratohet amandamenti në seancë dhe më pas qeveria të procedojë projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që kanë të bëjnë me forcat e armatosura të Kosovës. Opozita nuk është prej urgjeshme të deklarohet nëse vendosja në rendite e amandamentit do t'i kthente ata në kuvend. Nuk duam të komentojmë derisa të vi puna aty, është shprehur Frashër Krasniqi nga lëvizja vetëvendosje. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës është në pritje të përgjigjes të shumicës parlamentare dhe se çfarë do të bëjmë me dy temat kontestuese, siç janë demarkacioni dhe asociacioni i komunave serbe. Gjithçka varet prej kësaj përgjigje. Ne jemi të interesuar të kthehet normaliteti në kuvend, por kjo më nuk varet nga opozita, por nga shumica. Është shprehur Muarem Nitaj nga AK kur është pyetur për të njëjtën çështje. Valdete Bajrami nga Nisma për Kosovën nuk ka komentuar për këtë çështje me arsyetimin se është jashtë shtetit. Sipas projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që kanë të bëjnë me forcat e armatosura të Kosovës, parashihet të ndryshohen 39 ligje e që kanë të bëjnë me emrin, misionin dhe funksionet e forcave të armatosura të Kosovës. Një ditë më parë, zëvendës kryeministri serb në qeverinë e Kosovës Branimir Stojanović ka rishprehur qëndrimin kundër themelimit të forcave të armatosura të Kosovës. Kryeministri Isa Mustafa ka pritur në takim raportuesin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për Kosovën, Augustin Conte, me qras ka folur me të rreth për kushtimit të qeverisë për zhvillimin ekonomik dhe forcimin e gjithanshëm të shtetit. Mustafa ka biseduar edhe për angazhimin e qeverisë së Kosovës për avancimin e proceseve integruese të vendit në Bashkimin Evropian dhe në struktura tjera evropiane, duke kërkuar mbështetjen e Këshillit të Evropës në këtë rrugë. Raportuesi i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për Kosovën, Augustin Conte, duke i referuar raportit të fundit për Kosovën, veçoi aspektet që lidhen me të drejtat e komuniteteve dhe integrimin e tyre në institucionet e Kosovës. Conte gjatë ditës është pritur edhe nga presidentja Atifete Jajaga, e cila njësoj si Mustafa, ka theksuar rëndësin e bashkëveprimit të Kosovës me Këshillin e Evropës dhe avancimin sa më të shpejt të procesit të antarësimit të Kosovës në këtë këshill.
Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, pas vizitës së bërë në disa komuna, sot ka vizituar Fush Kosovën, Drenasin dhe Skenderajin. Vizita e tij në këto komuna është bërë me qëllim për të njohur me nevojat që kanë qytetarët. Në vazhdim të takimeve në për komuna, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli ka vizituar edhe komunën e Fush Kosovës për të njohur nga afër me nevojat e qytetarëve të kësaj komune. Kryetari i komunës së Fush Kosovës Burim Berisha së bashku me kreun e Kuvendit kanë biseduar mes tjerash edhe për posedimin e disa ligjeve të caktuara me interes për komunën. Një prej tyre është edhe ligji për menaxhimin e pronave dhe veçeverisin lokale, që mendojmë se janë konsumuar shumë dhe po na pengojnë neve si komunë për zhvilluar dhe implementuar zhvillimin ekonomik. Besojmë që do të kemi mbështetjen. Ndërkohë kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se ka ardhur në këtë komunë me një mesazh të qartë. Pa komuna zhvilluar nuk mund të kemi as nivel nacional zhvillimit ekonomik. Janë ballafaqime të cilat kanë kryetarët e komuna përkatë të gjitha komunat në Kosovë. Ka nevojë për përmirësime ligjore, veçanërisht në fushën e tërheqjes të investitorëve në për komunat e tyre, cilat ne bashkarisht në Kuvendin e Republikës Kosovës do të arrim që t'ja u lehtësojmë dhe t'ja u thjeshtësojmë procedurat, që sa më pak të ketë birokraci, që sa më pak të ketë probleme, cilat do t'ju krijojnë kryetarët komuna, veçanërisht po flasë gjithmonë në fushën e tërheqjes e investitorëve. Më pas Veseli vizitoi komunën e Drenasit, ku është pritur nga kryetari Nexhat Demaku. Demaku e ka njoftuar Veselin për të arriturat dhe problemet të komunës me theks të veçantë për zhvillimit ekonomik e bujqësore dhe projektet e bashkëfinansuara me nivelin qendror. Si zhvillim ekonomik të komunës Demaku përmendi parkun e biznesit në të cilën thasë janë vendosur edhe 20 biznese prodhuese dhe është modeli një zhvillim ekonomik ku gjenerojnë qindra vende të punës. Ndërsa, kryetari Veseli tha se papunësia në vend është një sfidë e cila duhet të i kaluar dhe është njëra ndër prioritetet kryesore të vendit. Të i kalimi kësaj sfide, ai tha se mund të bëjë duke krijuar bizneset e vogla dhe të mesme. Kreu i Kuvendit Kadri Veseli pas Drenasit vizitoi edhe Skënderajin. Një numër i madh i ish luftëtarëve të UÇK-s, të cilët kanë gëzuar statusin e veteranit, kanë dalë sërish sot para ndërtesës së qeverisë për t'u pajisur me vërtetim me të cilin ata do të aplikonin për marrjen e pensionit për 170 euro që ka përcaktuar qeveria. Dita e dytë ka shkuar me më pak të lashe se sa e hëna që kishte krijuar të lëvi para ndërtesës së qeverisë. Me vjetra veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës ishin mbledhur të martën para objektit të qeverisë për të marrë vërtetimin që kanë qenë pjesë e UÇK-s me të cilën do të aplikonin për pension e që ekzekutivi ka caktuar shumën për 170 euro për secilin që nuk është në marrëdhënie pune. Ish luftëtarët thanë për Tribuna Channel se në ditën e dytë gjërat po shkojnë më rregull, krahasuar me ditën e parë që ishin krijuar të lëvi para ndërtesës së qeverisë. Rahman Çallapeku, veteran i luftës nga komuna e Drenasit, tha se pasi në ditën e parë nuk ishte mundur të pajisej me vërtetim për shkak të tollëvis, është detyruar të vijë sërish në Prishtinë. Unë kam ardhje, po shumë ka dobllake madh, po edhe sot qoftë edhe unë kam kënd gjithë më imrami, vetë thjesht përpara gjithë. E që është dita e dytë kur ka ardhur të marrë vërtetimin, e thot edhe Minira Azemi. Ajo tha se është e padrejtë që të vinë në kryeqytet, kur këto dokumente kanë mundur t'i marrin edhe në komunën e tyre. Sot jam prej orës 7, dje jam kontën ditën s'ku mujt me kryse. Këta kanë mujt me krysh në bosë shoqatet shtime, si certifikata që i kena marrë edhe vendimin. Por ka edhe prej atyre veteranve të cilët thonë se ardhja në kryeqytet për procedura të aplikimit nuk është edhe e pa drejt. Jo, nuk është edhe e pa drejt, se nuk jemi edhe fort largë në prigadimës, këto nuk është largë. Pjeshës jo ka shka punë ma mirë, se dje ka qenë një të lovije madhe. Shmuna me supozu që është pa drejt, mirë është me pavone për komuna, po këta kanë pa të arsysh me ditë ma mirë. Qeveria Kosovës në muajin shtator të këti viti, mori vendim që pensionet për veteran të luftës UÇK-s të jenë 170 euro. Kam filluar aplikimet për vizën amerikane Green Card America. Interesimi kosovarve është mjafti madhë qysh në ditët e para. Ambasada Amerikane në Prishtinë dhe ajo në Shkup kanë reaguar duke konsideruar këtë si lloj manipulimi dhe kërkojnë nga qytetarët që të mos mashtrohen. Të premtën e kaluar kanë filluar aplikimet për vizë amerikane në një sistem lotarie që aktualisht është më e përhapura në botë. Në këtë aplikim marrin pjesë thuajse të gjitha vendet e botës.
Pavarësisht thirrjeve të ambasadës amerikane në Prishtinë dhe Shkupçit mos bien prej manipulimeve të mundshme që mund të bëhen në këtë proces, shumë të rinj kosovar kanë vendosur të aplikojnë me shpresën se do të kenë sukses që të afitojnë të drejtën për të shkuar në Amerikë. Po marr të aplikoj për lotarinë amerikane, cila po bëhet në Grand. Aplikimi është thjesht, është 25 euro për person, 35 familjare. Është hera parë që aplikojnë në lotarinë amerikane, me qenë se vetë Kosovë është hera parë që aplikohet. Po, ka shpresë, do të po që në rajon kanë shku njerëz këtë formë. Është hera parë këtu në Prishtinë se kam aplikuar, thjesht me provu fatin në këshirë. Po kjo është tashmë varet, me këshirë pak mësë është pak më mirë se në Kosovë. Linda Gjokaj nga Green Card Amerika për Tribuna Channel tha se interesimi i qytetarëve veçanërisht i të rinjve është mjaft i madh për të cilën thot se kanë pritur. Kompania jo faktikisht ka fillu këtë vit edhe interesimi i qytetarëve ka qenë shumë i madh. Nuk e kemi prit këtë, kështu që ka pas interesum, na kemi fillu prej një tetorit, kështu që prej një tetorit dhe tash kemi pas gogja aplikant që kanë ardhë, gogja të interesuar. Kryesisht janë të rinj që po vinë, po kemi pas edhe familjarë, ka qenë një numër i madh edhe i familjeve që kanë ardhë kanë aplikuar. Ajo tregon edhe për mënyrën dhe shumën e aplikimit dhe për datat e rezultateve. Ne këtu i kryjmë shërbime, do thotë bëjmë aplikimin individual edhe familjar. Për këto normalisht që i kemi një pagesë që është një shumë simbolike. Këto edhe faktikisht pasi që të aplikojnë është një lloj kod konfirmimi që e lëshon Green Card-a dhe me atë kod vetë aplikuesit mund me hynë aty dhe i kontrollojnë, do thotë a janë fituesit apo jo. Rezultatet janë do thotë me 1 maj 2016 edhe me 20 shtator. Faktikisht 2017, sa shpoj bjen vitin që janë. Këto viza si pasaj i lëshojnë departamentet amerikane për ato vende që nuk dërgojnë shumë emigrant në SBA, ndër ato vende është edhe Kosova e cila ka një shans të mirë. Kolegji Universum ka bërë ndarjen e çmimit doktor honoris causa. Ky çmim i është ndarë ish kryeministrit të Republikës së Slovenisë, Janez Janša, për kontributin e tij ndaj Kosovës. Republikës së Slovenisë, në kuadër të 10 vjetorit të themelimit të kolegjit Universum, është bërë ndarja çmimit doktor honoris causa. Ky kolegj këtë çmim ja ndau ish kryeministrit të Republikës së Slovenisë, Janez Janša. Janša është ndëruar me këtë çmim për kontributin e tij për të ndihmuar Kosovën në shpalljen e pavarësisë dhe për kontributin e dhënë në zhvillimin e ekonomisë së vendit me thellimin e marrëdhënieve bilaterale mes Kosovës dhe Slovenisë. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami lërsoj punën e Janšës që ka dhënë për Kosovën duke thënë se Kosova ende ka nevoj për ndimin e shtetit Sloven. Një nga ideatorët e idesë pavarësisë e Kosovës duke mbrojtër këtë kauz ndër nga ditët e parë. Ky bashkë me intelektualit Sloven ndërtuan të parët kauzën që pavarësia Kosovës do të ndodhën. Ndarje në qmimit e bëri rektori Kolegjit Univerzum e Jup Fejza bashkarisht me kryetarin e bordit të kolegjit. Në qmimin më të lartë dhe qmimin e parë, doktor honoris causa, me motivacionin për kontributin në mështetjen e juaj për lirin dhe pavarësinë e Kosovës, për kontributin e juaj gjithashtu në inicimin e proceseve demokratike në Slovenijë dhe vendet tjera të Balkanit në përgjësi, si dhe për kontributin e juaj për ndërtimin dhe fillimin e marrëdhënieve bilaterale mes Slovenijës dhe Republikës së Kosovës. Pas ndarjes së çmimit, Janez Janša falenderoi të pranishmit duke ju treguar rëndësinë e historisë dhe edukimit të një vendi. Jam i nderuar me ndarjen e çmimit. Ky çmim më vjen nga një ndër universitetet më të mira të regionit. Nuk ka punë më të rëndësishme se mësimi dhe nuk ka aktivitet më të rëndësishëm se edukimi. Është rëndësishme ta njohim veten, kulturën dhe historinë e vendit tonë dhe vendeve tjera. Me edukim ne do të mund të jemi konkurues në të gjithë botën. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë me 28 tetor të këtij muaji do të nënshkruaj marrëveshjen për bashkëpunimin me Ministrinë e Arsimit të Slovenisë. Studentët e Universitetit të Prishtinës u mblodhën sot përpara rektoratit për të protestuar për mosplotësimin e kërkesave të tyre që ata i kanë paraqitur në protestat e kaluara. Studentët tentuan që të hynë brenda në rektorat, mirëpo ata u penguan nga njësia speciale e cila me dhunë i largoi protestuesit. Rritni kriteret, rritni mundësit. Nën këtë moto protestuan studentet e Universitetit të Prishtinës të martën para rektoratit. Antarët e Parlamentit Studentor të Universitetit të Prishtinës dhe të grupit të pavarur të studentve tentuan që të hynë brenda në rektorat, mirë po undaluan nga njësia speciale.
e cila doli dhe i largoj të gjithë studentët me dhunë nga aty. Arben Mehmeti, pjestar në senatin e UPS, kërkon që sa më shpejt të ndërmerren masat e duhura për shqyrtimin e kërkesave që i kanë parashtruar studentët. Ne sot kërkojmë reflektim nga ona e menaxhmentit, nga ona e senatit të Universitetit Prishtinës dhe nga këshilli drejtues. Kërkojmë që të marrë masat e duhura që të bëj presionin e duhur mbi menaxhmentin e universitetit dhe mbi senatin që të thirret mbledhja dhe këto kërkesa të realizohen. Albrand Badalaj, student në Fakultetin e Ndërtimtarisë dhe Arkitekturës, e quan rektorin Zejnullahu si uzurpator i cili e ka quar në një katrahur Universitetin e Prishtinës. Rektori Zejnullahu është thyrë në një uzurpator të Universitetit e Prishtinës, duke bllokuar dhe duke e quar në një katrahur dhe amulli Universitetin e Prishtinës. Ai ka ardhur këtu me pretekstin për të bërë ndryshime, për vetëm gjë që ka reflektuar është ai duke futur edhe më thellë në katrahur dhe duke i bllokuar të gjitha proceset studentore. Studentët kërkuan që të përmirësohen kushtet për mësim në UP, gjithashtu kërkuan që nga Universiteti i Prishtinës të largohen njerëz të cilët nuk janë adekuat për të mësuar dhe të cilët nuk e respektojnë punën e tyre. Nëse ato kërkesa nuk realizohen, protestuesit e të dyja grupeve kërcënojnë se do ta bllokojnë mësimin në Universitetin e Prishtinës. Gjithashtu, ata njoftuan që protesta do të vazhdojnë nesër nga ora 7 e mëngjesit. Që nga java ardhshme, pacientët do të mund të shfrytëzojnë klinikën e vetme publike të kardiokirurgjisë. Kështu thot Raif Çavolli, ushtrues detyre i drejtorit të kardiokirurgjisë, përderisa nga këshilli për rifunksionalizimin e kësaj klinike, thonë se kanë siguruar edhe dy kardiokirurg dhe pjesën tjetër të stafit. Pas 7 muaj mbyllje nga java ardhshme, klinika kardiokirurgjisë do të jetë e gatshme për pranimin e pacientëve të parë. Kjo, pasi këshilli për rifunksionalizimin e kardiokirurgjisë ka arritur që të siguroj dy kardiokirurg, të cilët do të punojnë 24 orë në këtë klinik. Kjo gjë u bë e ditur nga Raif Çavolli, ushtrues detyre i drejtorit të klinikës së kardiokirurgjisë, gjatë vizitës që pati kjo e fundit nga Ministri i Shëndetësisë Imet Ramani dhe bashkëpunëtorë të tjerë. Çavolli tha se edhe pse kanë disa mungesa në klinik, nga java ardhshme do të jenë të gatshëm të fillojnë me punë, duke shtuar se të gjitha kushtet e pacientëve do të plotësohen nga ana e kirurgëve. Dhe që në javën tjetër mund të themi që do të jemi të aft, datës po japi, por në gjendje që të bëjmë pranimet e para të pacientëve, do të fillojmë operimet e para. Kurse kryetari i këshillit për rifunksionalizimin e kardiokirurgjisë Avdyl Krasniqi deklaroi se ekipi që do të punojnë në klinik është i përhershëm, duke përmendur edhe pjesën e ekipit që do të punojnë aty. Momentalisht janë dy kardiokirurg të specializuar në qendra ndërkombëtare dhe janë 5 specializanta të kardiokirurgjisë dhe është një ekip i anesteziologëve të cilët janë trajnuar për ndërhyrje në zemër. Krasniqi tha se orientimi kryesor i tyre për rifunksionalizimin e kardiokirurgjisë ka qenë që të formojnë një staf që punon me orar të plot. Imet Ramani, ministri i Shëndetësisë, pohoi se do të angazhohen që kjo klinikë të ofrojë shërbime në vazhdimsi. Nuk është hera parë, po shpresoj që kësaj radhe ne do të insistojmë që të ketë vazhdimsi kjo shërbim. Ne jemi duke punuar mjaft shumë me qenë supermen kardiologjia invazive, që atyre të kryojë mundësi kushte, qoftë teknike, qoftë resurse njërzore të reja, që të shtohen orë të punës, jo vetëm një ndrim, po të bëhet mundësisht sa ma shpet 24 orë. Klinika e kardiokirurgjisë është hapur në mars të vitit 2013 dhe është mbyllur në prill të këtij viti, ndonse për të nga qeveria italiane janë dhënë 1.7 milion euro. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Inkursionet e avionëve luftarak rus të angazhuar në Siri në hapësirën ajrore të Turqisë gjatë fundjavës nuk janë dukur aksidentale, ka thënë sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Jens Stoltenberg ka deklaruar se nuk i beson shpjegimit të Rusisë se cënimet e hapësirës ajrore turke kanë qenë të rastishme, sepse ato kanë ndodhur dyherë dhe kanë zgjatur më shumë se vetëm disa sekonda siç pretendon Rusia. Stoltenberg ka thënë se alianca perëndimore e udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, pjesë e së cilës është edhe Turqia, nuk ka marrë asnjë shpjegim të vërtetë të asaj se çfarë ka ndodhur. Ai nuk ka pasur asnjë kontakt direkt me Moskën, por NATO ja ka diskutuar për mundësinë e përdorimit të linjave ushtarake të komunikimit me Rusinë, ka bërë të ditur Stoltenberg.
Ankaraja ka ftuar sërish për bisedë urgjente ambasadorin e Rusisë pas sënimit të dytë brenda dy ditëve të hapësirës së saj ajrore. Sistemet digjitale amerikane të ruajtjes së të dhënave nuk ofrojnë mbrojtje të mjaftueshme nga përgjimet shtetërore, ka vlerësuar Gjykata Evropiane e Drejtësisë. Vendimi i gjykatës me seli në Luksemburg do të ketë pasoja të gjera për industrinë e internetit dhe mund t'i detyrojë shumë kompani që t'i zhvendosin qendrat e tyre operative. Duke e shpallur të pavlefshëm të ashtu quajturin port të sigurt, Gjykata ka vlerësuar se skema e Shteteve të Bashkuara mundëson ndërhyrjen nga autoritetet publike të Shteteve të Bashkuara në të drejtat themelore të njerëzve. Vendimi që ka konfirmuar një mendim para prak të këshilltarit ligjor të gjykatës përbën një fitore për aktivistin austriak Maximilian Schrems, i cili kishte paditur Facebookun në Irland pas bulimit të aktiviteteve përgjuese të Agjencisë së Sigurisë Kombëtare Amerikane. Analistët vlerësojnë se pas vendimit, kompanitë amerikane do të duhet të ristrukturojnë mënyrën e menaxhimit të ruajtjes dhe të përdorimit të të dhënave në Evropë dhe se një gjë e tillë do të kërkojë shumë kohë dhe shumë para. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen tonë gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.